Pas skandalit të humbjes e pashaporteve shqiptare në Greqi, Ministria Jashtme ka vendosur të ndërmarrë një valz pastrimesh në radhët e diplomacisë. Ministri Cakaj deklaroi se mbi 20 zyrtar të lartë, mes të cilëve ambasador dhe drejtues në zyrat e këtij dikasteri, të cilët nuk u përgjigjen sfidave dhe nevojave të shtetit shqiptar, në një periudhë shumë të rëndësishme do të shkarkohen. Duke nënvizuar se diplomacia nuk është sërë e nepotizmit apo klientelizmit politik, që nuk përmbushin as kushtet ligjore, as kushtet minimale profesionale për kryerjen e kësaj detyre, e lërëm më pastaj mbështetur ambicien e kësaj qeverie e vizionin e kryeministrit Rama për ta quar në lartësinë e merituar për faqësimin ndërkombëtar të Shqipërisë. Sfida evropiane e Shqipërisë dhe agenda jonë reformiste e kapërcimit të pellgut të ndenjur të së shkuarës nuk përkon kurrëse me nepotizmin, klientelizmin politik dhe korrupcionin moral në asnjë sektor. E lërëm më pastaj në përfaqësitë e Shqipërisë në botë. Cakaj, për të treguar seriozitetin e vendimit të marrë, theksoi se Shqipëria nuk është e miqve, krushve apo klaneve. Shqipëria nuk është e miqve, nuk është e kusherinve politik apo klaneve e krushqive të kujdo qoftë. Por është e të gjithëve pa dallim dhe meriton të përfaqësohet nga më të dalluarit, që punojnë me mendje, veprojnë me shpirt, e shërbejnë me pasion, me kapacitetin e plot, profesional dhe moral. Vendimi për shkarkimet nga detyra u mor pas një grup pune, sipas Cakajt, i ngritur që për marrjes së detyrës kishte shqyrtuar me imtësi cilësinë e burimeve njerëzore të shërbimit diplomatik. Për plotësimin e vendeve të lëna bosh nga shkarkimet, ministri i jashtëm bëri me dije se është gati thirrje publike për të aplikuar në këto vende pune. Një pjesë pritet i kaloj studentëve të ekselencës në funksion të realizimit të paktit për universitetin.